Në Se në momentin që dikush del prej dere, unë jam. Edhe unë kur një debat e këna pos pak si nxehç aty. Ti ki fol shumë keq mu. A mos kena shoh, kum kështu tri herë që ato. Feministja. Nga, Feministja. tri herë e kom po që ato. Feministja. Asë një herë, veç si na kon tension. Asë një fjallë të ty, e asë një fjallë të unë s'kon e Jo, nëse këna razi, Jo, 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 cila strategji? Ka bo Tash kjo ka fola, kuptu mesazhin e vllat madh, edhe don që na me ofendu, Po s'muj me fol. me bullizu, me kërcnu, Vazhdo e kjo me lujt viktimen. Qa? Qa? Qa loja e saj? Se kjo me nën, se kjo Really, në fillim po tash ja kapi, e tash i pa janë Edhe ky si Dolqa. Dolqa një tarë që janë nde, i futi hon atij tjetrit. Edhe ky një tarë që janë nde, i futi hon asaj tjetrit. I rroth Benitës 20.000 euro, i rroth Benitës Hoxhanica që u bë. E keni pasur kush janë Hoxhanicat? Janë ato që kur vdes një njeri që jo, apo vajtuesit, vajtorët. E në këto që qajnë në për atë show das, dhe vdekje. I rrob Benitës që qau e shurrosi syt me lote, au e iu e ua, a. E, na, të shin. E mori, e vajti te Eliona prapë. E forta është që i thot, kam po të fala vetëm s'muj me fol, thot veç vazhdo kështu si je. O të keqen e sade, sade, po sade informacion, sade. E i ka thënë baba, i ka thënë baba, janë 100%, ja, për këta dy sy, mendoj unë, ë. I ka thënë, ta prevat, ja hodha qenit, ose shikoj të çupën aty janë. Mos u llapos me tjera vërdall, ajo çupë është e jona. I ka thënë ai tash edhe ky është këtyre, ka vajt me këta janë. Me Benitën tash e la fare. Eliona s'dështë që të kthesh, se Eliona ka qëndrim lojtare. Ky tash u kthy, që mi, je që me mil ti ja, e le të veç veç do shtu ja, që je që me mil, e le të kam bë fala, fala krejt, por s'muj me fol qëto. Eh. Ajde, ajde, qa.